Do të vazhdojmë sot që të flasim për një periudhë tjetër të pejgamberit alayhi salatu wasalam, shembuj nga rinia e tij. Muhamedi alayhi salam lindi dhe u rrit në një shoqëri ku morali dhe vlerat shpesh ishin të dobta. Megjithatë, ai gjithmonë qëndronte si një shembull i përkryer i mirësisë dhe drejtësisë. Në rini, Muhamedi alayhi salam ishte i njohur për sjelljen e tij të matur, ndershmërinë dhe kujdesin ndaj të tjerëve. Nuk përzihej në çështjet e pavlera të shoqërisë, por gjithmonë gjente mënyra për të kontribuar në paqen dhe në harmoninë mes njerëzve. Edhe pse ishte i ri, njerëzit e respektonin dhe i besonin për shkak të sjelljeve të tij të përkryera. Mësimi për ne këtu është që në çdo shoqëri ku jetojmë, duhet të qëndrojmë sinqert dhe të ndershëm, duke u bërë një shembull i mirë për të tjerët. Një nga cilësitë më të njohura të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte edhe epiteti El Amin, i besueshmi. Kjo ishte një nuft që ai e fitoi për shkak të ndershmërisë dhe besnikërisë së tij të thellë. Të gjithë e dinin se nëse i jepnin atij diçka për të kujdesur apo për ta ruajtur, ajo do të ishte e sigurt. Asnjëherë nuk tradhtoi besimin e askujt, qoftë diçka personale apo tregtare. Në ditët e sotme, ky mësim është shumë i rëndësishëm. Besnikëria dhe ndershmëria janë vlera që ne duhet t'i mbajmë me vete, pavarësisht se ndryshon bota përreth nesh. Kur jemi të ndershëm dhe të drejtë, njerëzit fillojnë të na besojnë dhe të na respektojnë. Një tjetër cilësi e rëndësishme e rinisë së pejgamberit alayhi salam ishte gatishmëria e tij për të ndihmuar të tjerët. Ai ishte gjithmonë aty ku njerëzit kishin nevojë për ndihmë, qoftë në zgjidhjen e konflikteve apo në dhënien e këshillave. Për shembull, gjatë një renovimi të Çabës ndodhi një mosmarrëveshje mes fisëve se kush do ta vendoste gurin e zi. Pejgamberi alayhis salam u përzgjodh për të zgjidhur këtë çështje dhe ai gjeti një zgjidhje të drejtë që kënaqi të gjithë. Ky akt tregon se ai ishte një ndërmjetësues dhe kontribues aktiv për paqen dhe mirëqenien e shoqërisë së tij. Në rininë e tij, Muhamedi alayhis salam punoi si tregtar dhe shquhej për ndershmërinë dhe korrektësinë në biznes. Ai tregtonte mallra për Hatixhen, një grua e njohur për pasurinë dhe integritetin e saj në Mek. Ai vuri re ndershmërinë dhe profesionalizmin e Muhamedit alayhis salam në tregti. Dhe kjo ishte një nga arsyet kryesore që çoi në martesën e tyre. Kjo martesë ishte e mbushur me dashuri dhe respekt reciprok. Edhe në ditët e sotme, të qenurit i drejtë dhe i ndershëm në marrëdhëniet tona të përditshme do të na sjell përfitime të mëdha dhe respekt të vërtet nga të tjerët. Nga rinia e pejgamberit alayhi salam mësojmë se besnikëria, ndihma për të tjerët dhe ndershmëria janë cilësi që nuk duhet t'i neglizhojmë kurrë. Edhe sot, në një kohë me sfida dhe humbje të vlerave, këto parime na udhëzojnë të jetojmë jetën tonë me dinjitet dhe të ndërtojmë marrëdhënie të forta e të qëndrueshme me njerëzit përreth nesh. Tu po e përfundojmë me lejen e Zotit të Madhreshëm, do të vazhdojmë në ligjëratën e ardhshme që të flasim për martesën e bekuar të pejgamberit alayhis salatu wasalam me Hatixhen, Allahu qoftë i kënaqur prej saj. Deri atëherë, mirëmbëjtje.